qëllimi më tjetër është ky që ne ndjejmë nevojën për prurje të reja në parti, jo thjesht jo domosdoshmërisht në mosh. Partia Socialiste e ka bërë këtë, e kanë ADN-në vetë, e ka bërë këtë në vite, për shkak të kësaj mendoj unë, unë mos jetë absolutisht këtu, po unë mendoj për shkak të këtij instinkti të vetë ndryshimit, Partia Socialiste ka fituar dhe shritur, do ta bëj përsëri. Do ta bëj jo thjesht për ta marketuar si të tillë, po ta bëj se ka nevojë për prurje të tilla. Që po e bën këtë dimnë se shikojmë se ka nevojë zoti Lega. Prit se do po nuk respektoj demokracinë pastaj do të thotë zoti Lega, një minutë manjan. E ka fjalën zoti Lega. Tani në thel prurjet e reja, jo vetëm në Partinë Socialiste, por në çdo parti janë risi dhe duhet të ndodhin. Sigurisht duhet të kenë, ta kanë një platformë të tjerë, kanë libra, statute e tjerë, se si të rekrutohen e tjerë tjerë. Problemi është tek modeli që ju ofrohet dhe unë, jo më kotë, po sjell tani një shembull të jetuar në vitin X tani haq u bë, 2005, kur Edi Rama konkuroi për kryetari i Partisë Socialiste, unë kam marrë pjesë si gazetari koha jonë në takimin e parë të zotit Rama, po? Në Shkodër. Imagjinoni Shkodra, ku Partia Socialiste ishte në Mineranc pa diskutim, dhe u organizua takimi. Tani problemi im, unë shkova për qefin tim, po edhe si gazetar. Problemi im kryesor ishte fakti që unë i kisha të dy miq. Një vjedhe, Fatosanën, shumë më tepër, dhe edhe Ramën, sigurisht. Dhe aty pash, që edhe pse sala ishte e tensionuar në kulm, problemi është që ata ishin e pranuan Edi Ramën, më kujtohet si tani me atë gjaketën tip pushtarake, e pranuan, foli, iku, sigurisht iku për para, po foli, shpalosi gjithë shka, u dëgjua, dhe nuk ndodhi asnjë gjë. Do me thënë, a duhet të arrim ne tek një loj demokracie, nuk them që duhet ka qenë më mirë atëhere Partia Socialiste apo është sot. Unë mund të them atë, por problemi është që a duhet të shkojmë tek modeli i demokracisë brendshme në parti, ku fjala vjen në kongresin e fundit, të gjendë një njeri trim i ditur, çfarë mund të themi për këtë, që thoshte, po, ti Edi Rama ke 1, 2, 3, 4 pozitive. Gjëra pozitive, po ka edhe këto defekte. Edhe 1, 2, 3 gjëra negative. Kjo është ajo që do shkonte në riedukim, do thoshte zoti Kiki, e tha pak më parë. Po të dilte ky. Sepse në letra të gjithë ta janë në rregull. Edhe kjo platforma është një gjë kryesore dhe fjalimi i asaj Elena Kaçi, po, dakord. Dhe Rama shumë e bukur, por problemi është. Po pra, ai përmbysi Rama të gjithën me ato ndryshimet në fund. Fjalimi apo Elena, se na ndoi tash. Fjalimi ishte a fjalimi i bukur. Ti vazhdon mësh me fjalimin ti. Po pra, problemi është që tek fjalimi i fundit ti e di më se tha diçka për Elenën që mund ti. Po pra, tha, kjo do jetë kryetaria e ardhshme e PS-së. Problemi është që me këto rregulla, kishte një simbolik mos u kapi Elena kur të shoh se çfarë modeli është ky, ku sundon vetëm një njerëz dhe nuk ka debat. Se din të thuaj Elena. A do shkoj Elena, a do rri gjatë në këtë lloj modeli? Po pse do të thuaj Elena ti po shish nga shkaf kush? Në çonse arrin të vetë gjithë që Elenën me ta bind që mund bëhet kryetare e Partisë Socialiste dhe ta zëvendësoj, jam plotësisht dakord, futem edhe unë nesër në atë partinë, po problemi është që unë e dyshoj shumë këtë. Në sundimi një partije quhet kur partia humbet zgjedhjet, kryetari i partisë nuk largohet, ndonëse partia shkon kuota gjithë njërë në kuota. Nuk shkon në zgjedhje në rastin tuaj. Nuk e le partinë, që ndronë si ajo partia tjetër që kemi në përballë, ai që sundimi i partisë, nuk quhet sundimi. Dhe ai tjetri thotë marr vota, unë thotë dhe ai tjetri. Kryetari i partisë dhe kryeministër e çon partinë në 2-3 mandate tani dhe me shumë gjasa në mandatin e katërt dhe natyrisht qëndron kryetari edhe
nuk edhe kryeministri, nuk di unë një model mirë, nuk ku prirë të demokracisë, kryeministri thotë, tani unë përargohem se u bën shumë mandate. Jam dakord. Po pak të votë si në shtrojë, gjithsesi. Po mërësi se ne kemi të dy modelet, nuk diskutohet kjo gjë, se cila parti është legjitime të zgjidhë modelin që do. Këtu, besoj unë, më interesantja është, çfar i bën vëndit pra publikës sjellja një partije të tillë. Kjo është thelbi. Dhe ajo që ka ndodhur në Shqipëri në këtyre viteve nuk është një gjë e lehtë. Domethënë është transformuar modeli, komplet modeli i shtetit, i demokracisë, i konstitucionalizmit. Domethënë janë bërë, të gjitha janë bërë mjeta tashmë. Dhe kjo është drama më e madhe që ka ndodhur. Dhe unë pranoj them ku janë idetë? Ku janë idetë? Nuk e di çaj desh më ka këtu. Ktu është çështja e restaurimi i hierarkisë shtetit, që është zero. Të del presidenti i Republikës ditën e diel se e thretaj nga Kongresi. Domethënë kjo punë, nuk vjen më era shtet, ka ik, ka shku në drejtim të paditur. Është faqja e zezë, është fundi i botës. Pse ma janë media tonin presidenti është në punë. Edhe ditën e diel. Ditën e diel. Po kush e hahet tani? Ma gjej një peshk që e hahet. Me pra e shiton si... E thirëm ora ty dilë në punë, mëse zjatë aty tash. Se i duhesh të për show, është pjesë e show të gjitha. One man show. Kjo është model suksesi. Për fat keq është model suksesi, mo. Unë e konsideroj që është fat i keq. Sepse one man show, nga one man show, ne kemi dalë nga diktatura komuniste. Ku partia i dinte të gjitha, të gjithë fliqin për partinë, të gjithë merreshin me partinë, ç'bëri partia, ç'tha partia dhe të gjithë tjerët që pingojen, sepse e dinte partia për të gjitha. Dhe kjo po ndodh sot të gjithë ditën në jetën publike shqiptare.